Qytetet bosnjake kryesojnë listat botërore të ndotjes së ajrit që nga fundjava e kaluar me kryeqytetin Sarajev që shpalli një paralajmërim për cilësinë e ajrit. Ekspertët fajsuan ndjekjen e karburanteve për ngrojen e banesave dhe transportin për rritjen e nivelit të ndotjes. Të hënën kryeqyteti bosnjak u mbulua nga një nivel i trashë smogu që fshehu horizontin e tij, bën të ditur agjencia e lajmeve Reuters. Pavarësisht premtimit të autoriteteve të Sarajevës për të bërë qytetin pa karbon deri në vitin 2035, kriza e kostos së jetesës i ka detyruar njerëzit të zgjedhin lënë ndjekse të ngurta më të lira për ngrohjen e shtëpive dhe të drejtojnë automjete të vjetra me emetime më të larta të ndotësve, thon ekspertët. Mjekët thonë se ekspozimi ndaj grimcave të imta paraqet rreziqe serioze për shëndetin, duke çuar në infeksione të rrugëve të frymarrjes, kancer, sëmundje kardiovaskulare dhe vdekje të parakoshme.